Histori një nga Maqedonia dhe Malizi janë përfshirë këtë vit në punët restauruese në Gjirokastër. Të rinjtë i shohin aktivitetet në Gjirokastër edhe si afrim me bashkëpunëtarët e tyre nga vendet e Ballkanit. Korrespondenti Raimond Kola bisedoi me disa prej tyre dhe na dërgoi kronikën në vazhdim. Ilda Kurti ngjit skelat e ngritura në muret e jashtme të shtëpisë Babaramo në Gjirokastër, një monument kulture i kategorisë së parë. Ilda është nga Ulqini dhe së bashku me një grup studentësh të tjerë nga vendet e Ballkanit, po punojnë për mirëmbajtjen e kësaj shtëpie disa qindra vjeçare në kuadër të një kampi restaurimesh që edhe këtë vit zhvillohet nga organizata trashëgimi kulturore pa kufi. Ajo thotë se kjo përvojë është mjaft e dobishme. Mund ndihmojnë në shumë gjëra, ne si shqiptar duhet dim shumë për vlera shqiptare, si shqiptar që jemi në trevat tjera shqiptare, duhet dim për vlerat çka ka historia jonë dhe si në fushën arkitekturës si jam, mund të ndihmoj shumë që sa më shumë di për historinë, aq më shumë do inspirohem për të ardhmen, për në lidhje me arkitekturën, në lidhje me shumë gjëra që kanë të bënë me arkitekturën, po ashtu dhe me historinë shqiptare. Ilda thotë se ndihet shumë mirë me bashkëmoshatarët që vijnë nga një pjesë e Ballkanit e mësuar me ndarje dhe me konflikte. Tu jemi të gjithë për një punë edhe mendojmë sa më shumë t'i lëmë brapa pa ka shumë konfliktet edhe historinë që ka pasur pjesa e Ballkanit, ajo ndarja, ato konfliktet. Por të këtu jemi të gjithë bashkuar dhe jemi të gjithë për të njëjtën qëllime dhe duam të dim sa më shumë dhe mundësisht të vazhdojmë në një me hapa më të mira në të ardhmen. Edhe Genti Hoxha është një student që po punon në Gjirokastër në këto shtëpi të vjetra për të parë teknikat e ndërtimit. Ai vjen nga Maqedonia, i njohur për mjeshtrit shqiptar të ndërtimit, që siç thot Genti kanë punuar edhe në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Dhe mendoj sidomos në rajonet për shembull të Divrës, të Srugës, të cilat kanë monumente shumë të bukura dhe në fshatrat e tyre, këto teknika janë përdorur edhe atje, sepse siç e dim edhe shumica e ndërtuazve të parë që kanë qenë në Tiranë kanë ardhur nga Divra, edhe këto teknika janë përdorur edhe atje. Kështu që me mësimin e këtyre mund të mësojmë se si janë dëtuar edhe atje. Genti thotë se pjesa praktike është e rëndësishme për të njohur dhe me monumentet dhe praktikat e përdorura për ndërtimin e tyre. Përveç pjesës teorike, ofron edhe pjesë praktike, ku mund të njihemi me monumentet kulturore dhe historike, dhe të shohim se si janë ndërtuar këto dhe çfarë qëllimi kanë pasur. Gjithashtu të njihemi me materialet e ndërtimit, me teknikat të tyre që kanë përdorur, të cilat mund të përdoren edhe më sot. Shtëpinë Babaramo, Monda Jaho, pronare e kësaj shtëpie, thotë se ndihma e të rinjve është e rëndësishme për të mirëmbajtur këto monumente. Monda e ka trashëguar shtëpinë nga nëna e saj dhe e ruan me fanatizëm mjaft element të vjetër. Një nismë e bukur pasi puna që bëjnë këta të rinj të kampeve të restaurimit në Gjirokastër vlerëson qytetin e Gjirokastrës, vlerat monumentale që kanë këto shtëpi, karakteristikat, traditën, kulturën e shqiptarëve dhe të rinjt janë nga vende të ndryshme të Ballkanit dhe ata kur shkojnë nëpër vendet e tyre tregojnë se si kanë punuar, si kanë shkuar nëpër familjet ku kanë pasur punë restaurimi. Një vit më parë të rinjt gjatë një kampi të tillë zbuluan në këtë shtëpi një afresk mural i rallë për qytetin e Gjirokastrës dhe i shpëtuar tashmë prej ndërhyrjes restauruese. Janë lulet e shegës që tregojnë mbarësinë e shtëpisë dhe gjithashtu piktura që jep këtë lidhjen këtu është e kombinuar edhe me hekurat e dritareve që kanë qenë dikur në dritaret e shtëpisë. Kampet e restaurimit për këta të rinj që vijnë nga vendet e Ballkanit janë mjaft të rëndësishme, thot për zërin e Amerikës Elena Mamani që punon në Gjirokastër për organizatën trashëgimi kulturore pa kufi. Si pasaj ato çdo vit pasurohen me element të rinj. Këtë vit ne kemi patur edhe dy kampe, një në Shkodër dhe një në Kruj, që trajtonin tematikën e menaxhimit dhe interpretimit të trashëgimisë kulturore dhe artizanatit. Tani në shtator ne njëkohësisht kemi dy kampe në Gjirokastër edhe në Berat, dhe Berati është një qytet i ri ku ne po organizojmë kampet e restaurimit dhe në një farë mënyre të krijohet një lidhje midis të rinjve të Gjirokastrës dhe të rinjve të Beratit, duke qenë se këto janë dy qytete me karakteristika shumë të ngjashme dhe janë bashkë në listën e UNESCO-s. Gjirokastra është një pjesë e rëndësishme e vlerave të trashëgimisë kulturore shqiptare, ku po bëhen përpjekje që përvoja e brezave të transmetohet tek të rinjt. Ndonse qyteti ka pësuar dëmtime dhe vjetëre një interes i pakët i të rinjve, mjeshtër të njohur